Unë i quajturi Dom Ernest Simoni, si barish shpirtëror, jam lidhur me kishën e shenjtë para 70 viteve. Në dhjetorin e vitit 1924, erdhi në fuqi shtetërore Partia Komuniste Ateiste, e cila në parim kishte eliminimin e fesë duke synuar kështu ta zhdukte klerin. Në zbatim të këtij programi, me njerë filloi arestimi, torturimi, i poshkatimi i qindra meshtarve dhe civilve. Për 7 vite rallësi, duke rrjedhur gjaku i pafajshëm i besimtarve, ku disa prej tyre, para pushkatimit, broritnin, rënoft Krishti mbret. Kjo është dëshmia e shtatorit të vitit 2014, Ernest Simon Troshanit, para Papa Francesku. Në ekranin e madh njerëzit do të shikonin emocionin dhe se si Papa do të letonte mbi kokën e përkullur të klerikut shqiptar. Ndikimi do të ishte kaq i madh sa që Dom Ernesti do të jepi titulli i lartë i kardinalit me motivacionin për shëndres historike në periudhën komuniste. Me fjalorin e tij të kursyer, kardinali shqiptar që nuk flet pothuajse fare për veten, do të thoshte vetëm këto fjalë: "Në një mosh kaq të avancuar, nuk e mendoja kur këtë funksion kaq të lartë që do të merja, por i nalti Zot ka planet e veta." Emisioni e autor është munduar shumë të futet realisht në përditëmërinë dhe jetën pas zhgurnit të Dom Troshanit, por ai ka marrë vazhdimisht refuzimin me justifikimin se njeriu i fesë i pllatohet vetëm Zotit. Kardinali ynë, me tagrin që ka, vërtet nuk merr pjesë në konklav prej moshës së thyer, por kisha e nderon me këtë titull të lartë. Njësoj si kardinal Mikel Koliqi, shpallur kardinal për Gjon Pali të dytë, për dëshmin e jetës krishterë dhe për martirizimin, ky akt përbën një nderim dhe mirënjohje që Papa Francesku i bëri Shqipërisë me shpalljen e lumturimit të 38 martirëve shqiptar. Në nderim të tyre dhe të devotshmërisë së vet, në këtë intervistë për autor, Dom Ernesti 91 veçar pothuaj shmang të gjithë përgjigjet duke i kanalizuar në atë që grigja jon duhet të bëj vetëm për besimin. Dom Ernesti u arrestua në vitin 1963 sepse mbajti mesh për presidentin e vrarë amerikan John Kennedy, dhe ishte nga pak ata 10 klerik të burgosur shumë të vdekur dhe pushkatuar që mbjetoi. Të 18 vitet e burgut, Dom Ernest Troshani i kaloi në kampet e Rubikut dhe të Spaqit, por sot ndihet i nderuar që vërteta ka fituar. Tragjedinë e vitit 1967 do ta përjetonte në burg, i trishtuar me prishjen e kishave dhe xhamive. Fjalimi i Enver Hoxhës më 6 shkurt 1967, që u pasua nga artikulli në gazetën Zëri i Popullit një ditë më vonë, do të ishte gati vrasës, që në titull, me shpatën e mprerë të ideologjisë partisë kundër ideologjisë fetare, bestytnive, pargjykimeve dhe zakoneve prapanike, u paralajmërua tmerri që po vinte. Pas kësaj, shumë kisha u kthye në sallat kulturës masovike, kurse ato që patën pak më shumë fat në stalla baktish dhe disa madje u rënuan plotësisht. Lëvizja kundër fes u justifikua me atë të quajtur lëvizja e rinis ateiste. I pyetur se çfarë mendon për persekutorët e tij të dikurshëm që e mbajtën në burg për aq shumë kohë, kardinali Ernesti nuk dëshiron të jap gjykime. Fama sot për fuqinë e kardinalit shqiptar i ka kaluar kufit. I nderuar shkëlqyesi, mirë se vini në emisionin autor. Keni një trashëgimi të madh dhe një kontribut shumë të madh për jetën religjioze në Shqipëri. Pa kohë më parë, ju bët një apel shumë të madh në parlamentin shqiptar që politikanët duhet të shërbejnë njerëzve. Ndërkohë që politika shqiptare ka futur vendin në një krizë që nuk mbaron. Si mendon për politikanët shqiptarë të kohës sonë? Që i përfashu që ku jam i kishajt e kjo të apo në Evropë. Qëllimi kërësori që do një rrët është lumënia Zotit e dashnia për të boshmit. Kërë kërë lufta dytë botënore, u bashkuun Harman Truman, president të Amerikanë, Winston Churchill i Anglisë e Stalini. Presidenti kërkoj me thirë dhe papen, masë që është një faktotum i një besimit të malë në botë. Po nuk ka apërvu se e tjera efekte të tyre.
Atëherë papa u gjenë pa shelpi, u dëmëdhe të qoj të rifjallë. Ndashi me ibu më pagjën e drejt e gëzimin popër dhe posë, mas ti që masaj që akterat male, date unikuj ku e su, më ndatim. Epni gjdo njëriut në familje, gjdo familjes, gjdo katolit, gjdo qytetit, gjdo njëriut dërët e në qytë konë, djeshtë në qytë konë. Aty vajtë pasha. Mënges hajderësis, shkakton në gjitha të alarve, që mjerisht gjithësëtësi dhe si vlasin që jenë, asë në bitët malë dhe të tanë. Jena shtektuar tanë në këtë botë vetëm për të bëmë njërë, për të një mundë vërnit. Për më pasë, se thotë, shkime shenë prapë, në falë që një kam një farë, horizontit klasik. E të operorë, se kur në të rrisë ku kënë kërën, të afjara ma madhja, që e toko të zhduken e do të bëhen të rejtë tana, dhe për të mjerë që i kena bëha, kanë mitu për më shimë. Shka do që t'japim të borënëve, e kena për lumit pa matën. Këte flet, Krishti i birit malzat, që lëbus i manërzimit. Pra dhe gjithë të cilë qeveterë, të ju të majtë, do së qykjoni, se si me një mu ma të borënën, e ma të vëshët, e ma ata që janë në vujtje. Kja që lëmë, ma në banë që të mos sheshin, zemër të tyne, synët e tyne, e të shofin në hojë që në komit vetë, njerëzit të cilë përpishin me të gjitha forësat, me dhanë gëzimin ekonomik, që ma të djeshtë tyne, që ma të dërëzisa, se edhe pagjën shpirtë në orëm, nërë që vlasimit të mizët nëjë përmishë të shka. Kja që lëmë, mendojmë nështë që kishë si fejë, për me pas shpëblimin, përse, ashtë e fjallë tjetër Krishtit. E numeratësën të kapiri kapitës vestri. Më në në mirë, jo popit e botës, e gjdo njeri. Ta në flotë të kërës, një të nëmërën para dresi i Zotit. E gjdo vepër që e bajmë, ashtë në gjizumë në libër njës. Nuk shqivet me shqivet e trupit, që trupi është materje. Shqivet me shqivet e shpirtit. Pse trupin, materje e manë shpirtit. I tërë shpirtit, atër, pranë që i më kërësar, të lërëzohë shpirtit, bajmë të lërëzohë lëmosha, falja, përshafimi, gëzimi që i vjenë për të madhë Zotë. Kërve për të Zotit, si njështë për e që shpërblimin e pamatën. Pse nuk kanë frikë politikanët shqiptarë në mendimin të uaj? Gjdo veper ashtë inqezume, e gjdo veper ka shpërblimin, si mas aktivitetet dhe që banë. Parë ndihë thonë, se më flakë si kardinale, si teologë, gjdo më kasë që banë, ka në shkrimin e vetë. Thonë, djadhi nuk kështetan. Djadhi i thotë, vanja, si fejtë është, një intervjit që banë Padre Gabriel Amorti me Luciferin, e keni një internet, e ka të në botë ato. Ne me Gjema Galgani janë të shetneshat përqishme, i kam një aty, ka shëru i mazë, nukën, për ata që janë dajë. Që edhe në me ba, që është një shnezore, marbosë, që është intervjit të gjatë, i kam një aty, e keni. Duhu me pa marë njerëzimin e gjitha familje, një homilere, një grof të pa fund, të pa matën, që të mësin një anë tjetër në pasidarët. Nderuar kardinal, shqiptarët janë shumë të nderuar me pozicionin tuaj si kardinal. Një bojari e bërë një pak fjerë gjenët jashtë, se ka popullë jonë. Në ta ketë gjepin e vërfën, po shpjetë e ka gjanë. Të edhin të në bota. Nuk kam merit e amja, ne e gjithë para të madhe Zotë, gjitha njeri që aktivizohet për lumjet Zotët e për dashtinë vazhënore, për pagjën e për harmonizimin, për ndimin të vëshmëve, ashtë vepër që mëtët një njësë për amëshim. Për të madhe Zotë, në që është një atërë, kur kam kërën para 80 vjetës, jam gjallin një, 91 vjeqë, si ku e dini, kena pas kulturën, unë pop, pak dojsh kulturë, se profesorët tonë, pader Anton Harapi, pader Augustina Shiku, pader Nërral Dërat Kurti, kanë kënë sa në Austri, sa në Itali. Lingvistika ishte pak e haptë, 62 ishen, 2 klasike, 4 reale, për ato që doshim në njekë. Pa mërësisht nga të gjitha shkencat metafizike, astronomike, biologike, biokimike, gjatë që koni kanë tanë. Qëllimi jonë, kërësarë me shtu dashninë e vlasnore, me i bjenë të gjithën që të duhe një anë tjetërin, që të kontribojnë për një tjetërin, që të nivojnë një anë tjetërin, se lëmosha, aty ku duhet mullan, ashtë edhe thotë shkemi shajtë që të eliminonë gjitha smunit e trupit, gjitha rëzishtet e jetës,
të pështat edhe për edhe ex ipsa morte, Tobia. Plas për shkime shajt, plas më të rinë tamë. Jo kuptoj. Si janë nima që duhet t'japim që të popullit tamë. Pse u kanalizuat në jetën e meshtarit? Jeta fetarit ju t'jetë përmësushe, e gëzimit jetës, të aikve, me njoftë dhe vërtetën hinore, me njoftë, me dashtë tjetërit, me shërbi tjetërit, me animoj tjetërit. Për shqiko, apo sa vëtë parimin e pare. E veprat e mira që do të bajmë, e do të jetojnë para mëshim. Do shkëqenë, ma te përse është një dili botën sot, në botën shpirtënore kam pjallin, e dy të qemi i pamatën, se të shpalli, Deus vërt, omës homës salës fjeri. Zotë i tonë, gjithë njerësi që i ka kryu me i pa tanë për njësë. Po, merishtë, si ma zveve që të bajnë, kam me pas të shpërblimin. Inderuar kardinal, do e të pyesja pak për vitet e para të mbas luftës së dytë botërore. Pse komunistët u treguan aq të ashpër me klerin katolik? Po, fjala Krishta që ishin fjede më tjanë, përsi saje, si më kanë persekutu mu, kanë me persekutu mu, ju thotë Krishti, Krishti i bidit madhë zëtë, nuk ashtë një ideolog, një historian. Edhe, dashnia pa matën, po edhe gjyka që pa matën. Atributat e të matën janë, pra, ashtë krius, ashtë liqëdhans, se gjithë shkenë që da dhe poqë, e zbolojnë, e, shka zbolojnë, liqë ka kriju, ashtë një shkenë që da nuk kryen liqë, sa ndorën ti alinësat i knesën. E kosmosi, toka, bota, nuk është mangët këndë orbis vetë, se ka një komandë që javanë një liqë në fillim. Edhe kërdyra këtë zemërën, kur muskullit tana, ka liqë të veta. Njeri është një kosmos i vogël. Pra dhe, përsi këve përsot, na do të përpishme, që me që pashën gëzimin, harmonin, bindjen, të bindën me dashë Zotin me tana fëqit, bidhen me dashtë një anë tjetën, dhe bidhen që me dashtë shëqin e vetë, të kontribojnë për gëzimin e gjithë popullit. Për shpërblimin e pamatën. Gjithë ka e për njërim këtë botë me të këtu. Kër e për lumit e Zotit, që ke dhe ban vlasë me tuj në më tëtë, ma keni ban mund. E një egzojnë lumit e pamatën në të kryu, për ju para që të jetë kryu, të kryu të toka të gjitha anëve, të thotë Krishtin, të duhet me ditë tanë. Pra këtu është kompleksi madhë, me dashë me tanë forësat, hynore që vaznore njerëjur, poshtë këtë e përsotit e me që pashë në gjimin ta. Në vazhden e kësaj lufte shumë të madhe që bët me Antikristin, si arritën franceskanët dhe jezuitët bashkë të mbjetonin asaj situatës së rëndë që vendosën komunistët? Keni me pashë turbodhirën në botë, keni pashë shalvime, keni me pashë persekutimet e gjitha. Më ndonë mirë, egoviqë mundum, unë i kam fitu botën. Të qëtë njërshët lodhe kështë. A di shka thot edhe satana. Dhe të bëjmë që dritën mërët e Vatikanit. Po është do t'je dalim kur, që është ajë që shëllë në qilë të tokë, ajë që ka thanë dyrët e farët s'kanë për nga më një kur për mi ty. Për në këto, janë të parafamë këto, ty e në tana. Si më kanë njekë mu, kërishën e ka bunë kryshë. E lëmnia, në koptim në fetarë, sa është në përmitimet e rajshme që e paj kapë një ndorë, marrën, është duken. Në kërishë në dashë i një ndorën. Ma ndhe, s'po bajmë, omerija s'po paritë këtë po. Intervistë pa vdjalli, se të arë që shka kuptë. Me një grushtë euro, pare, e seks e imaritet e fështijim si që ata, i rrejnë, i djenë të vazhët e reja, e i qojnë fundën e farët. Një, si egzorcisë që më kanë dinu allat herë, egzorcisë të më thanë, urdhën Krishna ka thanë, shtrinë të urtë, shërën smutë. Dhe polit jemen, një anë në dekundë. Ka po shtetë i hirash që ju kallan tanë me shtarë në botë Krishti. Të i banë një egzorcisë një grusë, dhe një adhët me shtarë tjerë, ata flasën vetë, kur ja urdhën, jo urdhën, pash vetë Krishti. 10,000 shpirtë atë mëjtë kanë kishtë, tjerë me vazhë atanë, si mas njëmër tyne. E më thajnë kërë një kordon, i 110 metrë. Gjdo metrë, një një, gjdo një i 100 shpirë të mërëndë. Gjithë dhe në vazhë të tërë të rëndë për djallit, për përmëtime të rëndë shmërë qaj botët shkelt, e po diqen e mërën fundën e farët. Inderuar kardinal, pëse është zbehur ka i shumë besimin dër njerës në ditët tona? Feja? Po. E ka thënë të, ka me ardhë një kohë apo sa zhjetë. Por, urë bjerit e përqyllit. Këthej një ka Zoti, do një një ajë tjetërin, shtini përhapjen frymën e dashnis, unitetin shpirtnor, moral,
ideologjik, nimen ekonomike, drejtësi mbi të gjitha, që paqet me ndonjë sa me gjithë njerëzve. Kjo është vend, kjo është përgjithësi mbi gjithë shekujve, para Ars Krishte, para në kohët Romës, para... Në vitet e fundit, Kisha Katolike është përballur me një krizë të jashtëzakonshme identiteti dhe përballje shumë të ashpra të abuzimeve të priftrimve. Si ka përjetuar Vatikani këtë krizë të madhe të Kishës Katolike? Është një anë homilie papën. Edhe vetë papa ka. Nuk smërim me e kuptu jo si asë kushdo me kanë. Zot, pështoj e bote, pështoj mellë të njerëzë, pështoj njerëzë. Se skandali, ve skandali, thotë Krishti. Vajme të të përshkanë, vajme të përte që përshkanë. Po të të nodhme, kjo të merë të merëve. Kjo s'kjo bile, si, është pak te përfuqishme. Ka nëllë, inkludoje, një vend që mos përhapet, kjo ka dhe emitente në Itali, të t'ju bërin një emitetër, po këto janë qeshtet mashme të popull t'uj. Ani menë, sepse bani botnore me ditë, apo Shqipin të botë. Gjithë shka, shka nuk ka erë të mjerë, me dhe menë, që mas të habitën të atjertë, që atëherë i përgjithsoj. Thonë, kështu kankën, këtë filarë, kështu kankën, ka gëpimi ma e malë. Nderuar kardinal, në një moshë shumë të re, juve u përballët me një arrestim. Dhe nga një jetë meshtarit, pastër, filluat një jetë tjetër gati laike përballë komunizmit. Si ka qenë kjo jetë dhe ku e gjete forcën ta përballoje këtë jetë ndryshe? Tu është gjithçka është me forcën e shpirtit të shenjtë. Anë forcë që ai shijon e ninë shpirtin e vetë. Nuk është një ideologi, si më thanë, bimje e rastit. Tu duhet me u zavendësu bashkëku që krijon natyra e rreshme me fuqinë që tek drita hyjnore. Prandaj vetmohimi. Fjala para Krishtit na thotë: "Kushdo të marrë mashtret, të mohoj vetë vetin. Të bari në Krishtin atë në gjumë në kalvar." Kjo jeta prandaj dekalogu dhe të rrëdhime të apasfat janë lish i permanente, që janë shmashim konjunkturave të njerëzve. Ku ka folë Zoti, është dogmatike, hynore. Këtë dyshuar në njerë për eksistencën e Zotit kur ishe në spaq? O, ku ka dyshim me të madhë, dhe pa e këtë kërështjesa, dhe me lumnia pa matën, dhe dokument historik autentik, milion në shqajtën e qëve, për një Krishtin, në qëta Krishtin e posë, me trup, që janë mërgulli, pamit e Zotit me kuve, në katëran të posë. Janë fenomenë që e përqadhin Kishën e njështë të Kishë me dherë të vinore. Por na duhet jena gjithmonë me shpresën se këtu është jam me ju, thotë Krishti. Ka me kanë me ju dhe në fundën e botës. Nuk është një fjallë këtë Krishti, kështë në birit të malë zëtë. I ke falur ata njerëzit që të kanë futur në burg? A, me tja parim i hinore Krishti. Po dhe apë urdhën më të malën. Keni me dashtë ati në qyllur me gjitha përshë dhe shpirtë ma në zemështë e të afer me tuj përshë vetë vetin. Me i dashtë anëmisht, me i falë anëmisht, me u lutë përëmisht. Unë ka thonë mesh për tanë. Se s'kanë ditë se qka bajnë që. Të kanë kujtu si shpali, në fillim kur ishte shkajti shpali doktori popëve, kam kujtu se për shabret zotit, të tjera shpat të kërështanëve. Kur në Damask, në Isiri, i madhë kërështi duke, të i thotë se përse për salvanë. E për janë mykot matë, batë, shtylla kishë, se të punën, të dora zotit, në ka punë njerëzish, kishë së matë për njerëzve. Ka vetëm shpirë të shajtë që jaman gjdo minut, deri në triumfin final. Nderuar kardinal, më ka bërë përshtypje diçka. Shumë nga njerëzit e thjeshtë, në kohën e komunizmit, flisnin shumë keq ndaj fesë dhe bërnin letra pa fund ndaj fesë. Do më thuash diçka nga kujtesa jote. Është e vërtet që komunistët e gjetën terrenin e duhur për ta hequr fenë nga Shqipëria? A kishte ikur besimi nga shqiptarët kur komunistët e hoqën? E tregon vetë fakti këtë. Së hapisha, ta në popullë katolike e mosëman, arran të kishe gjamia, për kështë është dyni, feja. Sa është hiri, shpirë të shajtë që i fërmëzën, se presim kjo jetë sa vërgjën. Dhe zëbë i ku me thotë, si hapja mëllës të bebe së njënit, jetë a juve, njerës. U pretë jetë a pamatë, në dyrë të përën që janë të hapën e për tanë. Bërte shpari sa mundët,
Në në bëjmë shikë, ma në më qirë datëm, alëm në pyrim, në kena këto atë dënë e përërshëm, e kërkojmë atë dënë të pa dhe shpenisë, që njësë kujtojnë që avdishë në marunë, fillë jetë amë shumë, më shkëtë na, o për nëmi të pamatën, o për dërësi të pamatën. Dhe në duhet me kuptu mirë të tanë, se qëtë mund të bëjmë mirë e ma mirë, të një bëjmë një anjë të tjetërin, të hapim dashninë vlasnore, kur t'jen për të madhën Zotë. Kardinal, pse të dy kishat, kisha e përëndimit dhe kisha e lindjes, janë aq të ndara me njëri tjetërin? Kjo ka ndodhë, pas ka ndodhë në shekull 1054, përse njerisht forsa djallët, natyra, erëzume, duke se komponente e kishë sishin regull, atëherë kisha së vëtë e këshilën e Krishtit. Kusht të në marrë masmejet, të mojë për vetin, të barë kyshin, e të nekë. Këtu më dhe më varët, se më zeba që të bajmë. Indëruar kardinal, besohet që forca e Vatikanit është një forca jashtëzakonshme politike dhe diplomatike në botë. Pse sot superfuqit dhe fuqit më të mëdha kapitaliste nuk e respektojnë fare autoritetin e fesë në botë? Ta një temë që unë nuk jam në korrent, por unë di se faktën si prezencë, jam ka njëftu më ta në Europën, e jam njëftu më jashtë në Amerikë, me ku të kom shku, nërimet matë majat, shvekë matë madhin, me profesora, me doktora, me ingjinerë, me astronom, me në gjithë kanë klasi individ. Nuk e kam një këtë, si me thanë këtë. Vetëm një dashni gjithanshme të popullit me ovacione. Për lumijet malë që së jepër më shumë njëmë, në shekashtë për nesërë. Por shpirti i të malëzat që në në zemët e gjithë popullit. Këtë kam të kjartë. Do të bëj një pyetje shumë direkte. Pse franceskanët me jezuitët në Shqipëri kanë qenë aq të ndarë në kohën e luftës? Ja, ma të ndarë, s'ka në kërët, apo në kam kërën fatëtar, po ishte problemi, jo. E pa të qështë ishte poetë i gjitha raminjive. Në mërë mjetë e këta kanë asesenët, s'ka në kanë ndarë. Pse latë do mjetën në fshatë, që ishte prifti me shkolluar? Për kultura kanë njajtë. E teologjike, e dogmatike, e njajtë, metafizike, që të morali, teologia, e njajtë, ashtu në fikim, a dogmatike. Më ka bërë për shtypje diçka, kur ishte gjallë atë Zef Plumbi, më ka thënë që atë Gjergj Fishta e respekton të shumë nga larkë migjenin e ri, ndërkoj që franceskanët e tjerë nuk e pëlqenin. Pse ishte kjo urrejtja ndaj atij poeti që ai nuk ishte filluar të botonte akoma? Më shumë fatë, më në këtyne problemeve, unë kërkoj bëngjë. Vetëm luminë e Zotit, vetëm gëzimin e popullit, vetëm vlerësimin e popullit. Po pse feja nuk e ndimon dot Shqipërinë që të dalë nga kjo krize madhe shumë morale që ka dhe politike? Feja, në rrasë që zbëtan fjallën e Krishtit, feja një më në të randë. Krishtit është, unë jam drita, unë jam fjallën të jetëa. Kush përshën mu, edhe që kam edhe komunal, kam edhe për mëshim. Të të thosh fali vetë, mas ishte kanë të njallë, në fej ishte kanë zero. E bukur edukative tanë për zero. Me shpartalim e vdekës, që e përshën tanë, e të njallë dhe qithë njerës që kanë qysh në emin Adame i sot, kur ka marrë kishë për me gjugo botën, po të mbendis që të kare si kërën përinim, atë mërshme kjo. Kur ke përtarë për gjugo botën me zjarë, po jo me ljure e me mjaltë, për mëkatit. Kjo që në tjetër, shpërblimi i dërësisë, për na i madhe vogë vetëm me eliminu mësmarveshjet, me eliminu shkallën, me të rëgu të vërtetën morale e rinisë, se drogë, seks, imoralitet janë tanë kundër natyrës, kundër zotit, kundër fesë, kundër shpirtit, kundër popullit, kundër kundër, edhe në zëqojnë fundër në ferët, s'ka rrugë tjetër. Me shonë në Shqipë, me shonë në Italishtë, me shonë në Latinishtë, po tjetër? Në thash parë këna pasë një farë stilë të dojtë që kulturë. Gjerko latinë, gjumë klasike, se klasicisme është kërësori. Mande anglisht, franglisht, me gjemanisht, me italisht, gjotë në evropiane, se aty është kërët brumi kulturalë që kanë njerës dhe mlajt i bosë. Me astronomi, me tjerë tjerë, të janë faktorës që atë të që kemi shajtë, qëri në alën gjorë vej, e të operes e në sethamentum. Qilët e lejmonit Zotin, e ku ba qilës e lejmonit pushtetit ma dhe Zotin. Shpo du me batu të astronomi, po në shë si kena ban vetit, pyytin kur. Po hymë në avion 5.000 meter, sa shënën
Isha pas 9-0. 104 milion kilometra atar djeli. Kujton se kene në plas, e ban tonë botën, se ka pizotë 6 vera. Thithën rejtë djelit, e bota lurëzën. Janë di që na shohim për dit, habit na, e nuk i observojmë, nuk i kujtojmë, dorën fëshishë të malësat për dit, për zhvillimin e normalitisë në zonë. Ani nërë ekonomisat matë matë e botë që thotë, anë kohën për 8 milion që ka bota, bota anë gjanë e thotë, studiu si malë, po kësë e vendë zbatim, të mija që ka deti, në toka edhe natyra, ma një 35 miliard njës për shiru në talë. Por duhet drejtësi me ja van, edhe mësim kulturë, me e ban që të punojnë, e që të gëzojnë djeshën e vetë, me nëshmëni e tjenë, për hapës e vlasnimit të popullit, gjithë popullit të vasë. Si është një dita jote e zakonçme? Më ka një më zotim të anantë, kryesorja, që më thënë edhe me gëzëshizme, që bankën është një Itali, që në asë një djesë në botë, janë habitë, kërku të në botë, janë ta në nanët që më kanë kërku, feja ty në gjallë, ja e mja, e mja, po që po, jo si po shtetë jemi, i ka këndu në zotë me fëmi të tanë, mas 30 detëve, dësanë me kanceri ke inferenëse që i dinë tanë që i ka shënë zërë kërkuve, djemë nëmë janë smarë gjave shtë ta, se hasë njërim, a dora zotë, dhe kam fjallë, feja gjallë, dashni vasnore, rapsit, frimsit, bashkimet e pasnarë, të popullë tonë, edhe popullë tjerë, për atë. Kjo është, kena pëse vidalë, thotë Gloria Polo, a një vajzë në Kolumbi, 94-shën, 1994, i vjenë arfeja saj, bashkë me gjallin e ashtë, me kvartës, se kvartës i kënë ka, i rëzikim që manë, në veturën. E që halën që asil vazhë të rejmë Eurobina me më të tashë. E kam jetën saj me aprovimin e pishë, se flasë pavërtinë, se flasë nëmën të Vatikanën, se flasë nëmën tëmë. Ajo, dhe në gjyqë, i dhe lë krishtë i pare, të që kam prune? Që kam prune krishtë gjithë aftëshit e mërëfëshit që kishë ma si vajzë. A shëfë këtë të mni, lëmni e pa matën. I e ke ndënu me për fundën e farët, por pa të rëgojty me pa lumnin, e pa të tapë jetën të njëllit. Në Kolumbi, profesorët kujtoshën në koma, që ishën gjyqë para krishtit, se mësë dokumentit, shkënë qërë që kam të. Atëherë, të meri jemë thot, kje ku refutat trupin të me shpirtin të më trup. Se një histori pak gjatë, e kam donë për Radio Marini. Pra këto është problemi me i pa të lumë gjithë të rejtë, gjithë popullin para krishtit. Se i në gjyqin e t'i hynarë. Qëfar i uronë Shqiptarve në këto kohë mos paqe edhe në i kohë të turbullëta? Në këtë kohë përmanën teme, qëllimi kërësa a jetë amë shume. Ma dhe gjitha vujtet njëna të mësumë qyshën djekë, me a kushtu Krishtit. Gjitha firmit e më tatash me a farë të manë, zëtë. Dina i vetë i lëme i tana, për një mjë e zotit. Me u lutë i madhe vogët që shtëneritën gjithë njësë që kanë dorë ekonominë e jetën, që cilën ka i mazat, nërë që s'janë të cilën ka i mazat, njëmojnë për djeshën e gjithë popullit, të njëmojnë për vlasnimin e gjithë popullit, rinjëja i madhe vogët për luminën e zotit, për me shtu vlasnin, pagjën e dashin, jo orëtën hakmarën. Se tashë 6.000 që a kryu pohët se më të tanëve të hanëve, së hanës, dhungëna s'ka qitë këllë të rritë, fjellë vetëm dashni, përpunim, vlasnim, lutje, falje, mëshërirë, për shafim shpirtnarë në të madhë në Zotë. Falemderit. Këshë më nërë.